që më duhet të ndalem në një lajm të fundit që vjen nga Rrësheni ku ka pasur të shtëna me armë dyshohet për një person që ka humbur jetën. Ngjarja të paktën nga informacionet deri tani ka ndodhur afër komisariatit të Rrëshenit. Kam Sara Demushin, gazetaren tonë, në lidhje telefonike për informacionet e fundit që ajo ka. Sara, përshëndetje. Cilat janë informacionet që ke nga kjo ngjarje? Vetëm pak minuta më parë është regjistruar një viktimë në fakt ku ka pasur të shtëna me armë zjarri në Rrëshen dhe mësohet pak të ndërgjë këto momente se viktimë ka mbetur 59 vjeçari Martin Bardhi. Sa i përket autorve, ende nuk ka një identifikim sa i përket personat e cilët kanë qëlluar në drejtim të 59 vjeçarit Martin Bardhi, por kjo ngjarje në fakt nuk përjashton mundësin ta ketë dhe na fillen të konfliktet e vjetra me spisëve Bardhi dhe Reqi në Rrëshen. Sa i përket autorve, mendohet lidhur gjithnjë me informacionet paraprake, mendohet që janë larguar me një mjet si për i strafë të zez, por kjo mbetet për të parë në vijim lidhur me zhvillimet që do të marrë më pas edhe kjo ngjarje. Në fakt, kujtojmë ndërkohë më herët, konkretisht në mars të këtij viti ka pasur edhe një ngjarje pikërisht të Martin Bardhi, i cili në fakt është përplasur edhe me Sajmir Reqin, ku këtu do doja të cilja në vëmendje pikërisht një konflikt të qasit për motive të dobta, ku dyshohet se pikërisht Martin Bardhi së bashku me djalin e tij kanë qëlluar me armë zjarri në drejtim të automjetit të Sajmir Reqit, i cili më pas ky i fundit ka humbur edhe kontrollin mbi drejtimin e automjetit. Ndërkohë nga ana tjetër kjo ngjarje është regjistruar vetëm pak minuta në afërsi të komisariatit të policisë së Rrëshenit. Këto janë edhe informacionet paraprake lidhur me këtë ngjarje. Ndërkohë nga ana tjetër ka forca të shumta të policisë. Pra pista e hakmarrjes mund të jetë një nga pistat që mund të kërkojë edhe policia, nisur edhe nga ngjarjet e mëhershme ku ka qenë i përfshirë viktima në këtë rast. Pikërisht përfshirja e viktimës Martin Bardhi në konfliktet të herë pasershme me spisit të Reqi në Rrëshen, duke se është edhe pista në cilën në fakt aktualisht heton edhe policia. Kjo mbetet për të parë, pasi kemi siguruar edhe informacionet e tjera pas ngjarja, ka vetëm pak minuta që është regjistruar në afërsi të komisariatit të policisë së Rrëshenit, por sa i përket pistës kryesore në cilën po hetohet është pikërisht ajo e gjakmarrjes. E kuptoj. Mirë, Sara, të falenderoj për këtë informacion të përcjellë në këto momente, pra ndërkohë që presim të kemi edhe informacione të tjera, pasi ngjarja ka vetëm pak çaste që ka ndodhur dhe informacioni është ende i kufizuar. Viktima mendohet të jetë rreth 59 vjeç, ndërkohë që autorët të paktën nga informacionet e deritanishme mund të jenë larguar me një automjet tip Forestrad e zezë. Ngjarja ka ndodhur shumë pranë komisariatit të Rrëshenit, pra ku ka pasur të shtëna me armë dhe dyshohet deri tani për një të vrarë. Pra, viktima quhet Martin Bardhi dhe më herët është akuzuar si i përfshirë në një vrasje në po në këtë zonë. Pra, ndoshta dhe kjo është pista mbi të cilën do të hetoj edhe prokuroria. Ende nuk ka informacionet të tjera nëse ka apo jo të tjerë të lënduar apo të plagosur, duke qënë se edhe gjithë ngjarja është zhvilluar në një zonë të banuar, pra shumë pranë komisariatit të Rrëshenit. Ndërkohë që viktima, si që bëhet e ditur, sapo kishte dalë nga burgu, ndërkohë që ishte arrestuar në muajin mars pas ngjarjes në Rrëshen, pra ku mbeti një i vdekur, dhe ai është arrestuar për vepra penale, vrasje me paramendim, mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim dhe mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese dhe i municionit. Nuk dihet se si është liruar kaq shpejt, pra është arrestuar në mars, është liruar dhe është ekzekutuar gjatë ditës së sotme.